demoniaco. Cu edhe sta, sot shtëpimu zhe e shkrytari të mamë. Shtrija dhe një si përvajgje të mamë, bënd të shpesh një copërruk me bicikletën e ti, deri në qytetin e Durrës, gruaja me të cilën pati 13 fëmijë, e cila i ka shkruar me dorë të gjitha tregimet. Po e shkruaj ashtu që ju mund ta kishit shkruar në rast se do kishit pasur kohë.
Tuk am vedut disa mendime. Sigurisht, në rast e juve nuk ju pëlqen. Edhe mundet të ti ndroni, të mbeti çfarë të doni. Por ku kam shkuar në një soi si të na shkoni ti. Dile s'ka më dhe jenë në tuaj. Kam po të hojë. A? Mund të rritoj? Sigurisht. Karoca i afrojt shtëpis, shëqeruar, latim e mbytu të zirë. E dija se pak qaste më ndani në momenti ku do të takoja shkrimtarin më të mafrus, Kontin Leon Brejnç. Gati po arrimi, dhe nëse përstoj të pranon të planit tim, djeja se aventura të reja pristin të fëtoni. Ende nuk isha i sigur nëse a i do të më lejon të të shkruja këtë libër në biseta. Sigurisht, ata ju po të doni, mundet të angatoni, të apërpunoni, të rrasin. Sigurisht. Si ka të qëfar kanë të? Êshtë era e parë që shikoj një grua i japi për nga pita një kurë. Antoni do shumë. E, po, kjo është kjesha. Martesa. Të ka thënaj se pak të të kishte shkruar shumë me shumë veta në të mirë. Kur nuk më ka thënë të qërë. Shkretarë të japi gjithë njëson. Një në gjumë e vetë se shta për Martesa. Për mua, grua në ti. Tregoj bolë së të tyrë në vërtet të konsol. Do të anëzija atë lakëri si që është. Po, për këtë më duhet vetëm pak farinë. I e duke kërkuar pak si shumë me tashëm. Libri do të shkite me një ishta i natur edhe me 10%. Por po kjo është pak që shumë mos më kundërshton. Me ndohë se qëfar po të ofron. Kuar me vodë ka dhe është në shtratë, nuk e tjetër. Por më tha të lejmëroj se sot vazhdite jeni i tjerë. A besoni se puna që po bërë? Në shumë tjerë. A besoni që do tjetë një libër i tjerë? Besoni në nësot. Unë mendoj se ka për qeni më zishë. Për të shkruaj tashme e ka shku. Nuk me ndoni dhe ju kështë dojnë në mirë që e ka shkuar e ka bërë vite e vite për një. Ta një një tajtë, ma një nga i ka shkru. Kërëri e shkari, dhe t'jam e krua. E parë në jetë dhe t'i po shkua një libër për një kësi që të pavdhem. Edhe ju po e një momë të atë. Nuk e një që ka për të fërë? Jo, vazhë. E, keni dhe se përse një një vizjetë në ti? Jo, nuk e pa. Sepse ka njerë talent në shkrimet. I atë që ditë shme rukë të ma përshqës. Disa bëhen të famshë. Qëka e pa rrëqëna? Zonjë. Ja në sigur? Ando. Kësë është aktimi zonjë? Ma e të jonë. O, se zonjë, sigurisht gjibri ka përqënë në qërë. Ando! O, të një du të majoshi fotografie për zicme, unë nuk e t'i se si konë tonë! E nuk me ndoni se nuk duhet t'a lëmë të verë, nga kalojnë me biseda të kota? Sigurisht! O, pra! O, unë të ofrojnë të më zonë, zonë, jo i shumë, zonë, zonë, ju lutëm, ju lutëm, ju lutëm, zonë, zonë, ju lutëm, unë e përkruaj e ime... A, rojë e një përkruaj, në nëmi se do t'i lejo të më poshtëronë të nejë pritë pakëm! Kemi shumë të lutë, jeni këtu sot. Apo jo sot. Po, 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 të dy. Një çift shumë simpatik. E, i dashur qe. Po. Lutem, do të doja që në biseda tona të shkruani edhe për verë, se nuk i kemi bërë. Vera është nga temat që mua më pëlqen më shumë, një temat e mia më të preferuara. Vera është një pi i dashur, nuk mund të jetë. Çfarë do të thuash për këtë? Dikur ke pas mirë shumë verë, po tani të kam vetur vetëm të flasë për të. Unë mund të pijë gjithë mund. Nuk mund dhe shi dashë të kohët, për pijë e ka përnuar. Sigurisht që kam mund. Ti të pijë shumë të rrugë. O, mund e. E provoj. E provoj. A të zhur. Të zhur. A të ishte në përnë të gjithë të gjithë. Se. Po sërse ka mund si që kjo rëptarë të këtë edhe një kampionat pijesh. Kjo më rëmi e filloj. Mua kur nuk kam poshër pijet. Edhe ti nuk mund të pish më shumë se tre goda dhe të qikë. Po, në këtë rast të keni shumë të tre, sepse rrallë dhëtë që të pish më shumë se dy goda. E, po kjo është e turkë. Po se? Po, një shkrimtar që nuk pi verë. Ose thoi një riu se është gjesharë. Edhe nuk
jashtë në keqë. Dhe për më tepër nuk jesh gënyer për atë që ka ndodhur i disë gruas time. E që ka ndodhur, stelje. Qëfar ka ndodhur, Anton? Për qëfar duhet të jajtë? Për nuk ka ndodhur atë që? Për kundra, zëtë, unë ka ndodhur, ka ndodhur. Atë që, ka shumë dhe të thore që? Sofia, mi tërgoj të gjitha, Anton. Kjo është gënjeshtë. Grejme nuk gënjen asë njerë. E kupto. Kërga. Mos vojnë më asë një. Heshtë. E dashur, të përgjërore. Mos më prek, të lukte, mos më prek. Si mund është besë të gjëra të tila për mua? Qfar? Ta e mund të mund. Po të mund. Po, pa, që të saj po të mund. Ha, po e ti. Së unë një shumë dojtë jam e një. Po të kam besuar për ti dhe së parë për të cikë dhe pa në të bogë në një shimë. Ju shëmë kështu që të gjërë kërënda lidhë, mori po, këtë i kuptoj njësë, sepse e pas kam përë vëndëshin të tja i poshe. Po, nga të lutë e mos vojë kështu, kjeti që unë nuk kam matur asë një linje me shkëmbra. Asë dhe një të verë. Mirë, nuk të ndjerë shpari të kruaja. I të rëpru. Po, mua më vjenë të përtaqë të mendoj se kam ka që ka i fitë e kraunëm, dhe vetëm ta mu që ka vjenë në rëfej o pakë, në gjithë rëfej. Po, nuk kam asë gjithë për të rëfej. Festa, vazhdo. Për shfaqje që duke folur një... Ishim duke folur për diçka që ka ndodhur një ditë bashkë. Shortes tuaj edhe kurrit tim të dash. Ka guxuar ti thot jo gruas tim. Një njën sak. Si Anton që hovi, guxon ti thot jo gruas e Leon Kolevich Tolstoj. Do me thënë, nuk kam shkuar. I dashur, do të jemi shumë të kusova shumë bashkë. Po, po më mirë ko ka rëda. Jam pare dhe akord me këtë. I dashur që ho, kam një ide më të më regulueshme për ta kthyer në një tregim. Në tregim? Po, dhe heroi kryesor është një shkrimtar plagaruç. Ka bashkruar romanet dikur, por tashmë djerët shteruar nga i nuk shkrimtari plagaruq, na bie në dashuri me gruan e shkrimtari dhe jo, se nuk të themi i përqen dhe në mirë, trumi, e të bie në dashuri e në diçka tjetër. E, nërsa ishi, ju pa të këtë imaginatë shumë, seriosisht e këtë po, Tolstoi mi ka rrëfyër të gjitha. Burra të janë si të nuk mundet të mos i tregoj një historit e tyre të pahin rëfyër me detaj. Qëtëzohu, ti e shpare të pruar. Mund të shpikohu? Nuk janë gjithë shpare të shpikohu. Kus në besosh? Të kam besuar që i tjetë në burdhët të tani për të qësë se pas kam redur besimin për personin e kam. Mos më afro, të luta mos më afro. Mos. Mos e përdoj se e në besot. Ka e mbushur me dëshira dhe ti. Po kuaja e rej, thot, jo. A i një besonde, se nuk ishte krua mjëvejnë një rezistonde të shirave të tim, e ato i gjatë të të duar të parë një jomi. Dhe e majtë një jomi, do të tamë? Se kush ishte kjo kruaja me më shumë eksperiencë? Një një plak maskara, po e dhe të në fundë të më vrasë. Të zvarri dhe zhe për të ju jetë me të ratë duke më të Nëse mund të jetë një një? Unë të të bëja kërë një këtë, ne e përsej në ditën në të bukër të jetë së tonë. Një jetë në bushët, do të shumë një. Kushe ju do një të dërgojë me ti? Do së presim. Do në thonë lëmë të mirë dhe do jetë. Do mbetë një vetë. Kjetësi. E shkje dhe mërzi pa fundë. Edhe mukur më vjen keqë po i e luftojnë një tjetë. E nëse e dhe vjen tjetë.
jetoj deri në fund për ta përfunduar këtë libër bisedash. Të kam premtuar që ky libër nuk ka për të shkruar kurrë.